Kjo është sala e re operative e komandimit në policinë e Tiranës. Në të do të punojnë një grup ekspertësh që do t'i përgjigjen thjereve në numrin 112 e emergjencave kombëtare. Të gjitha thjeret që do të vinë nga qytetarët në rast aksidenti, në rast zjarri apo emergjenca shëndetësore, do të transferohen sipas sektorit në komisariatin dhe shërbimin më të afërt. Përqendrimi i thjereve në një numër të vetëm në këtë sallë sipas ekspertëve të policisë do të bëjë koordinim më të saktë të uniformave blu, të zjarfikseve apo ambulancës për të dhënë ndihmën e parë. Kryeministri Rama dhe drejtues e lartë të policisë pan nga afër investimin mjekësor për ambulancën dhe për çdo lloj emergjence tjetër. Ndërsa vizita në këtë institucion u shfrytëzua nga shefi qeverisë për të përgjigjur akuzave të opozitës ndaj ministrit Tahiri. Sa më shumë policia e shtetit ecën në drejtimin e dur, nën drejtimin me vizion dhe me vendosmëri të ministrit brendshëm, aq më shumë kësaj skuadre i linë e drejta të thotë qënd le të lejnë kardhani do ecë përpara. Sipas uniformave blu, nga sala operative është e mundur të monitorohet vendodhja e patrullave nëpërmjet sistemit GPS, pjesë e kamerave të trupit. Gjithashtu nëpërmjet sistemit do të lokalizohen lehtësisht vendet në të cilat janë kryer thjerjet.